pătruar uțun dam. Ieri călte pe cărătua și pe tine inima, e vei curut își luam, că canina mai tine.
Kankre, qyteti Shqiptaris, Shkupi, son të parajush do të parajqikët ansambli kongëve dhe valëve. Shqiponja nga Saraj Shkupit. Ata do të parajqikën me këto pika. Valja Suitës, konga për i sudi e një këndon të radimi ftari. Valja Pipinit është kong dhe është valë dhe fakt bulimore që nga do t'i shosroj. Thank you.
Thank you.
Të ndërruar, shpresoj që po kaloni bukur, po keni me patjetër se me duartë e këto ansamble konkurruese sonte na sillën emocione nga gjitha treva shqiptare, gjitha ndej ka janë. Me këtë ansamble do të thotë Shqiponia nga Sara Ishku, me prezentimin e tyre dhe faza konkurruese ansambleve përfundoj, e lusim jurin profesionale të dojnë të rëheqin dhe për të bërë vlerësimet e ansambleve. Natyrisht se nuk do të kante letë, se me të vërtet ka pasur shumë ansamble cilësore të cilët kanë përfirmuar sonte para jush. E ne, deri atëherë, natyrisht do ju sjellim një program, mirë po qëndroni me ne, se...